Zubi Metkaj, tregon si e ka pritur Egla imitimin që i është bërë. Një nga imitimet më të arrira dhe më të pëlqyera në publik në Big Brother VIP Albania 3 dhe Portokalli ka qenë pa diskutim ai Egla Cenos nga Zubi Metkaj. Ndërsa kemi parë se Egla ka qeshur shumë kur ka parë veten të interpretuar nga Zubi, si e ka pritur ajo realisht pasi ka dalë nga shtëpia. Aktoria e humorit Zubi e ftuar në Top Arena është pyetur nga Eriola nëse e ka përgëzuar Egla apo jo për rolin. Nuk e kam takuar, por më thanë që e kish pëlqyer, e kish mirë kuptuar edhe grisje në fotografisë është përgjigjur Zubi ndër të tjera.